Dhe për të folur për të gjitha këto zhvillime që lidhen me situatën pas tërmetjet shkatrues që ka prekur disa qytete të vendit, do të kemë në lidhje me Skype inxhinierin Erjon Softa. Përshëndetje, faleminderit që jeni në këtë bisedë për Ora News. Mirëmbrëma. Së pari, inxhinier, dua t'ju pyes nga ajo çka keni parë këto ditë pas t'ju bë më e qartë edhe shkalla e dëmeve që ka shkaktuar tërmeti. Keni krijuar një opinion tuaj se çfarë ka ndodhur, të paktën me ato ndërtesa, ku shënuan viktima? Po, kam pjekur me kujdes të gjithë ngjarjen ftohet nga larg, por duke qenë njohës i mirë para shumë i ndërtimeve në vendin tonë, mendoj që tërmeti ka qenë një fuqie shumë të madhe dhe patjetër që ka krijuar dëme shumë të mëdha. Kryesisht janë dëmtuar kuzhinat, të cilat pasur problem. Si situata për një kohë kaq të madhe mos kontrolli të kujdesshëm, mendoj që situata është mirë, paraqitet. Në Shqipëri ka pasur dhe inxhinierët, konstruktorët kanë parasysh një hartë sizmike. Në rastin e këtyre ndërtesave të cilat kanë mësuar dëme të mëdha ku shënuan edhe viktima, mendoni se është marrë parasysh kjo hartë sizmike apo ajo çka ka ndodhur është treguesi çka kanë dashur të bëjnë qytetarët vetëm për treguluar mjedisin e tyre, mjedisin ku banojnë? Në rastin e ndërtimit me leje, kjo hartë është marrë parasysh. Këtu vlen për të përmendur një punë shumë e mirë e konstruktorëve. Mendoj që në këto vite shteti nuk ka pasur asnjë kujdes për të kontrolluar punën e konstruktorëve. Megjithatë, për shkak të ndërgjegjes apo për shkak të kultivimit të tyre, mendoj që ata kanë bërë një punë shumë të mirë. Tërmeti ka qenë një fuqie të lartë, ai ka qenë në kufit e llogaritjes. Dhe për këtë arsye, mendoj që vendi objektet tona të kuptohet gjithmonë to me leje. Flasim për objektet me leje. Kanë rezistuar dhe atë ka ndodhur fatkeqësit, kanë qenë, mendoj, gabime të gjatërt. Ne edhim të gjithë që bregdeti Durrësit është i gjithë i ndërtuar. Janë hotele shumë katëshe, janë hotele disi më të vogla. Që në fillim, a është gabuar duke u dhënë leje ndërtimi për të ndërtuar përgjatë brezit të rërës? Në mendimin tuaj. Mendoj që neve kemi të bëjmë nga ana konstruktive njëherë, kemi të bëjmë me objekte shumë të lartë të cili kanë rezistuar këtij tërmeti. Patjetër që ndërtimet në brepun e delit janë të pakëshillueshme, sepse siç dim, e kemi mësuar në shkollë që ndodh fenomeni lëngëzimit. Dhe në momentin që fillon edhe problematikat fillon të dalin nga një. Ne kemi një objekt 25 katë me një sasi shumë të madhe katë pa leje, dhe i cili i ka rezistuar këtë tërmet. Dhe me sa ka informacion i ka rezistuar shumë. Ne kemi patjetër problematika, ne nuk do të kishë ndërtuar në prezentet në atë intensitet, që në intensitet, ashtu dhe në intensitet e të situatit. Por, kërëtorët janë konstruktorët kanë qenë në cinë duke. Pamarësisht, i marë parasysh që neve nuk kemi një certifikim të projektit konstruktorë. Pra do thotë, i vetë një halë ka bërë, rolin është komponentë teknike. Dhe ne nuk kemi certifikim për fundim ta që një objekt, një projekt konstruktiv, ta kemi të certifikuar. Pra do thotë, dhe në qofse konstruktori, poftë nga një gabim njerëzor, apo nga mosditja e objektit të zhvilluar, shteti duhet kalojë në kontroll përfundimtar dhe kjo është një oponent teknik, por duke e certifikuar. Ky është gabim që u bë gjatë tërmetit të parë. Në tërmetin e parë ne hyjmë në supën tuaj. Unë jam ngritur kudo dhe të parë. Problemi më i madh është që shteti nuk mund të ngjiten në kufi e kostat. Duhet bërë patjetër një certifikim. Pra sot, njëra qytetar nuk din nëse panelet e tyre janë të sigurta apo jo. Grupet e kontrollit, grupet të cilët do bëjnë vlerësimin,
nuk mund të ngjenden në nivel të certifikimit. Pra do të thonë, nëse një objekt bëhet i pabanueshëm, atëherë ky objekt duhet të merret në mbrojtje, merret në rrujtje, sepse është rrezik shumë i madh. Dhe qytetarët duhet të sqaruar. Pra nëse një objekt i them që është ndërtuar vetëm nga ndërtuar vetëm muret, apo nuk ka dëme të forta pariparueshme, në një herë duhet të një certifikat qytetar, qoftë qetësinë, po qoftë dhe për punë e mbaruar, ne duhet të japim një certifikat cilësie që ky objekt është në rregull. Në qoftë se kjo do ishte bërë gjatë tërmetit të parë, dhe nuk do këshin dalë ca njerëz me letra me laps, që do shpjegonin për fuga apo për çarje murësh, atëherë mendoj të kishte disa jetë të shpëtuar. E qartë, a ka një problem në zinxhirin që nga koha kur jepet leja e ndërtimit, mënyra se si zbatohen projektet, cilësia e materialeve dhe deri në pikën që objektet merren në përdorim nga qytetarët. Po flas për banesat, por kemi edhe objekte civile, kemi spitale, kemi shkolla, kemi objektet industriale, ndonëse në një shkallë më të vogël tashmë, pasi ato bëhen me materialet tjera. Ju si inxhinier, shikoni një problem në të gjithë zinxhirin që nga marja lejës ndërtimit deri në marja në dorëzim të objekteve? Shiko, neve e para punës, kjo është një problem i hapur i cili duhet ulen të gjithë ekspertët, të gjithë specialistët më të mirë, të gjithë ata që kanë eksperiencën e tyre, dhe të ulen dhe të vendosin se si do bëhet nesër. Dje është bërë, nuk është bërë mirë. Neve kemi dorëzuar në përbashki vetëm objektin arkitektonik, objekti konstruktiv. Dhe në rastet më të mira që ka vitet e fundit, besoj ka arritur të dorëzohet, ai nuk është përfundimtar, sepse gjatë vlerësimit të punimeve, gjatë bërjes së punimeve, dalin dhe probleme të tjera, të cilat bëjnë që të ketë ndryshime të pjesme të projektit. Dhe në kohën e shkuar kishte një arshiv ndërtimi, ku ti shkoje dhe gjeje gjithçka. Pra do të thotë, çdo objekt ishte bërë, ishte projekti konstruktiv, dhe bashkë projekti konstruktiv ishte dhe projekti konstruktiv i ndryshuar, i cili ti sot ne mund gjenim se pse këto probleme këto kanë dalë, këto shqetësime kanë dalë. Pra çfarë ndryshimi ka pasur? Dhe mund të gjejmë eksaktësisht se çfarë kemi në objekt. Sepse në këto ditë dalin shumë inxhinier, dalin shumë specialistë, por të gjithë flasin parimisht. Parimisht, vetëm parimisht. Janë bërë inxhinierët sikur ato pallxorët. I tregon fotografinë ti dhe thot mund të ketë te, mund të ketë te. Unë mendoj që objekti kërkon një kontrol të imtësishëm. Është njësoj si një pacient. Marr një pacient, e çon ke doktorin, e shef nga jashtë ky doktori, e thot mund të kesh te, mund të kesh te. Unë mendoj që duhet gritur grupe pune të dalin në përfundime. Jo grupe pune të dalin në konstatime. Në përfundime, duhet të kemi pajisje të dhura për të bërë vlerësimin e situatës. Të cilat nuk i kemi tani. Me laps dhe me letër. Pra duhet të shohim ato objekte të cilët me anë vizive duken që kanë probleme, ne duhet i bëjmë një analizë të qartë. Në Shqipëri, çdo gjë ka qenë e varur nga kompanitë e ndërtimit. Shumë pak kompani ndërtimi kanë pasur drejtues të përgjeshëm inxhinier ndërtimi. Mbaj mend në vite fare pak. Më vjen keq nëse harroj, në njërin ka qenë Ed Pinguli, ka qenë Ilir Trebicka, ka qenë Dodoçi, ka qenë disa inxhinier që pronarët e firmave e kanë kuptuar se çfarë bëhet. Shumica kanë qenë ignorant apo njerëz që kanë pas para. Dhe kontrolli mbi ta ka qenë zero. Neve dhe kushtet teknike të projektimit e Eurokodit akoma nuk i kemi aplikuar. Si shpjegohet që Shqipëria vjen të ketë kode të cilat janë hartuar që në vitin 1979 dhe ende ato zbatohen gjatë kohës që përpilohet një projekt? Neve duhet të marrim seriozisht procesin e ndërtimit. Procesi i ndërtimit duhet korrektuar nga fillimi deri në fund. Që nga projektet, që nga gjithçka dhe njerëzit të cilët punojnë brenda. Kemi thënë dhe herën e kaluar, kemi thënë që vdes punëtori burgos inxhinieri. Ne duhet të certifikojmë çdo që hyn objekt, i cili duhet të jetë i sakt për atë punë që të bëjë dhe të marrë përgjegjësi personale dhe duhet ta bëj punën siç duhet. Nuk mund të rri një inxhinier që ka 200 punëtor, ti kontrollon një nga një. Dhe të gjithë ata
50%, 60% e tyre janë fshatarë të cilë nuk kanë mundësi të punën më të tokë dhe vinë tek një firmë ndërtimi, marrin lopatën në dorë dhe quhen punëtorë. Dhe nuk respektojnë dhe nuk dinë të respektojnë asnjë kusht teknik, ndërkohë që këta duhen kategorizuar dhe duhet të jenë profesionistë në punën e tyre. Mendoj që është një proces i cili duhet ristrukturuar nga fillimi deri në fund. Në kohën kur ne po flasim dhe zhvillojmë të bisedë, ato që inxhinierët dhe ju i quajtët Eurokode janë në dëshirën e firmave të ndërtimit, të zbatojnë ose jo. Ligjërisht, konstruktorët dhe inxhinierët janë të detyruar të përdorin standardin e vitit 1979. Besoj ka ndryshuar, ka kaluar shumë kohë, ka ndryshuar cilësia e materialeve, ka ndryshuar teknologjia e ndërtimit. Si e shikoni ju këtë problem? Ka ndryshuar strukturat. Dhe unë mendoj që neve duhet ta marrim seriozisht çështjen e ndërtimit. Kur thash në gjatë tërmet të kaluar, thash në studio tuaja që neve duhet që të rregullojmë procesin e supervizionit. Dhe u përkthye në një VKM ku firmat e ndërtimit duhet paguajnë tek siguracionet një garanci. Nuk thash këtë, sepse nuk është kjo ajo që duhet bërë. Nuk ka rëndësi që do t'i marrim 5 lek më shumë apo 5 lek më pak firmave të ndërtimit. Konstruktorin, supervizorin e parashikon ligji si personin përgjegjës për objektin. Ky supervizor duhet jetë përfaqësues i firmave të siguracionit dhe të mbajë përgjegjësi, sepse është kontrolli i drejtë për drejtë i cilësisë i çdo detaj. Pra, konstruktori duhet jetë ose përfaqësues i shtetit, ku shtetit marrë përgjegjësin, ose përfaqësues i një siguracioni, dhe kjo nuk e rrit pothuajse fare koston e ndërtimit. Një supervizor në Shqipëri paguhet shumë pak. Let paguhet më shumë, por mos paguhet nga firma ndërtimit. Në momentin që nga firma ndërtimit paguhet inxhinieri, konstruktori, arkitekti, supervizori, paguhet gjithë nga firma ndërtimit, çfarë pavarësi ka këtu në këtë histori? Ai nuk i pëlqeu. Ky merr një tjetër. Kemi të bëjmë, po themi të vërtetën, kemi shumë kolegë që bëjnë puna të ndryshme në shtet dhe në fund fare kanë marrë dhe i kanë dhënë me qira licencat. Pra, problemi, sistemi i ndërtimit në Shqipëri duhet kontrolluar në mënyrë të saktë. Duhet të largohemi nga prallat, nga njerëzit me lapsë dhe me letër, të cilat ne duhet bëjmë kontrollin e projektit. Nuk e bëjmë dot me ka disa firma ndërtimi të cilat avangard kanë filluar kontrollin e tyre me programe. Kontrollojnë konstruktorët e tyre, qoftë për gabime njerëzore. Dhe këto firma që kanë bërë këtë në mënyrë personale, pra kanë menduar vetë një gjë të tillë, nuk kanë ndodhur zero çarje në objektet e tyre. E qartë, prokuroria pritet që të fillojë hetimet nga dita e hënë në lidhje me zinxhirin që nga çasti i dhënies së lehtë e lejes së ndërtimit dhe deri në marrjen në dorëzim të objektit. Si e shikoni këtë proces? Nga duhet të fillojë hetimi për tragjedinë që ka ndodhur? Ka ligj për këtë, nëse duhet bërë norma që të fusim një anë burg, hajde të fusim, po puna që nuk ka ligj për këtë gjë. Nuk ka ligj, po nuk pati kushte teknike, kushte teknike të zbatimit dhe kushte teknike të projektimit, nuk ka ligj çfarë. Duhet të jetë diçka e shkruar që ta bësh. Po si e shkruar, që të mbash? Ndërkohë, sot që flasim ne, ka ndërtime të rifilluar e rishtas në kodrën e vilës së Zogut, jashtë tjela kushtet e mjë. Flasim sot. Po të shkrim tani, shkrim i gjemë atë. Ndërtim karabina, nga e para. Pa asnjë kusht teknik. Sepse në të vërtet, zbatimi i kushteve teknike do rrisi kostot ndërtimit ndjeshëm. Dhe ne duhet bëhemi gati të paguajmë për këto ndërtime të sigurta. Ne kemi projektuar një objekt në vilën e Zogut, kemi zbatuar një objekt në vilën e Zogut, kemi bërë një shpenzim që për kohën nuk duket çmendur. Por sot garantoj që objekti nuk ka asnjë plasaritje. Do të thotë që përveç pilotave rrethuese për hapjen e Evropës, mbasi hapëm Evropën, morëm bazament, ndolëm bazament, hodhëm prap një rjesht pilotash, inkastruam me plakën e themelit, dhe ndërkohë kryuam edhe një shtres bazament artificial. Në këtë moment kemi një objekt të sigur. Kuptohet.
për një tërmet të saktuar, për një shkall të lejuar tërmetit, ajsa, ai rezistoj shumë mirë, nuk ka asnjë pasaritë nga fillimi deri në fund. Pra duhet bëhemi gati të paguajmë. Duhet bëhemi gati që këtë sistem ta rregullojmë. Po nuk e rregulluam nga fillimi deri në fund, ne nuk mund ta bëjmë. Dikur në kohën e komunizmit, objektet masi ndërtoheshin, atëherë kolaudoheshin, por nuk kolaudoheshin me një njerëz që vjen me letër në laps. Vjen me letër edhe laps edhe thotë që kjo i bën kontroll vetëm arkitekturës. Asgjë tjetër. As ngarkesa, as ulje, as i gjokë. Shqipëria ka pasur një problem me dhënien e diplomave, po e nis nga këtu, pra me shkollimin jo vetëm të inxhinierëve, por duke parë këtë tragjedi që ndodhi në vend, a drueni se qoftë me shkollimin, qoftë me procesin e dhënies së licencave, ka pasur probleme dhe rezultati është që ne kemi qoftë objekte me projektet zbatuara keq, qoftë objekte me materiale të cilat kanë qenë të papërshtatshme për të përdorur, duke marrë shembullin e Durrësit, që ka një specifik të veçantë për shkak se ndodhet pranë detit dhe ju e dini më mirë këtë gjë. Mendoni se duhet të rishikohet i gjithë procesi edhe i licencimit të inxhinierëve dhe atyre që kolaudojnë objektet? Neve kemi një kasë inxhinierës të shkëlqyer. Fakultet ndërtimit, pavarësisht situatave që ka pasur, ka qenë fakultet nga më të fortët në Republikën e Shqipërisë. Ka pas një kasë dhe ka një kasë pedagogësh me vlera, absolutisht, të cilët janë, unë mendoj që inxhinierët shqiptarë janë të përgatitur për një situatë të tillë. Do të thotë që unë mendoj që neve kemi brezin e vjetër me një investim gigant të shtetit të vjetër para komunizmit, për ta në të gjithë universitetet më të mira të botës, pavarësisht se neve ata njerëz nuk i kemi vlerësuar, ata sot janë kanë një eksperiencë të paparë, ata sot kanë një informacion, një informacion për objektet dhe unë mendoj që nisja e qeverisë shqiptare apo e presidentit të Shqipërisë duhet të fillonte nga ata. Jo të lëshoheshin pedagogët të rinj apo të vjetër në për objekte për të. Pra duhet të bëjë një strategji mendoj unë, pavarësisht problematikës. Unë mendoj që neve kemi një kasë inxhinierësh shumë. Patjetër që pse jo mosket, por neve nuk kemi universitete private inxhinierë ndërtimi kanë dhënë fare pak, shumë pak. Edhe ato që nuk i kam hasë asnjëherë në këtë. Pra neve kemi një kasë inxhinierësh shumë. Ajo që neve kemi problem sot është pastërmeri. Pra do të thotë, garancia dhe mënyra se do të japim garanci qytetarëve. Kur t'i themi qytetarëve që një objekt është i sigurt ose jo, me një herë duhet shoqëruar me një certifikat cilësie, me një deklarat, me një dokument përfundimtar. Unë kam parë dhe unë mendoj që neve sot për sot nuk i kemi mjetet dhe resurset për të dalë në konkluzionet të tjela dhe eksperiencë, sepse në 30 vjetë nuk e bërë asnjëherë. Unë kam qënë prezent para disa kohësh dhe kam parë një material të përcuar nga një institucion shtetëror, një oponens e cila kështë marë, institucioni kështë arkëtuar 10 miliona dolar dhe në fund fare nuk kështë dalë konkluzion. Zero konkluzion. Nga lafë e kështë në për televizione edhe në për gazeta, bëjnë pa fund. Apo duke thënë shefave që kjo bëhet shumë, kjo bëhet ashtu. Por një burë që të shkruaj dhe të firmosi dhe thotë që ky objekt është i sigurt se kanë bërë 1, 2, 3, 4, 5 analiza, nuk kemi. Dhe një pajisje dhe pajisje të dura që neve të dalim të konkluzionin, nuk e kemi. Kjo po duhet të regulohet me ligj tani, në mënyrë që të mos përsëriten tragjedit njerëzore. Pa tjetër, ne duhet masi të kalojmë të situatë, të qetësojmë njerëzit, të bëjmë veprimet e para për të riparuar dhe për të dalë konkluzione për objektet, atëherë ne duhet fillojmë patjetër ta sistemojmë ndërtimin, ta rregullojmë nga e para. Është një proces i parregulluar. Asnjë qeveri nuk ka dashur ta rregullojë këtë gjë. Asnjë. Sot kemi qytetet tona të mëdha, nuk kemi një vend ku të vendosim 10 çadra. Në qoftë se bie një tërmet apo një zjarr në një lagje të Tiranës, nuk kanë rrugë njerëz nga dalin. Nuk kanë nga dalin. Do dalin gjithë.
Ky ishte edhe shqetësimi për ndërhyrjen e forcave të emergjencës në zonën e Ishkënetës në Durrës. Automjetet e zjarfikësve nuk hynin dot në zonë. Ndërkohë neve kemi një problem edhe tjetër. Neve kemi problem ndërtimet pa leje. Ndërtimet pa leje, të cilat neve i hasim çdo ditë në rrugë me kolona të frikshme, si ajo që ndodhi fatkeqësia familjes Lala, dhe këtu marr gjej jam në shlemet e mia, 25 me 25. Po si mund të rënë një objekt i tillë? Dhe ai mund të jetë objekt legalizuar. Pse? Sepse një inxhinier ka firmos. Po si e bëjmë ne këtë gjë? Duke firmos, duke futur inxhinierin në burg dhe zgjidhëm problemin? Jo, nuk e zgjidhim kështu. Atëherë duhet më njëherë neve objekt e legalizuara apo të pa legalizuar. Duhet i bëjmë një inspektim, duhet i bëjmë një kontroll, duhet dalë një konkluzion. Këto duhet përforcohen, sepse tërmetin tjetër mund na bien. Dhe legalizimi duhet të ketë një projekt eksakt konstruktiv. Që dhe në qoftë se ka shqetësime, ne të dim se ku qëndrojnë këto shqetësime dhe t'i zgjidhim. Nuk mund bëjmë legalizim me një firmë inxhinieri, duke ta varë inxhinierin në qafë. E ka firmos të kafja, se unë garantoj që asë një inxhinier nuk i bënd dot një ekspertiz i vetëm, pas gjë me meter edhe me letë edhe me laps, një ekspertiz në një objekt në banë apo zmanë, se dhe nuk e di qëfar hekuri ka hyrë brënda, qëfar betoni është aty, si e zgjidh? Nuk e zgjidh dot. Pra duhet pa tjetër të bëhet një akt ekspertiz. Dhe qytetarët të përfitojnë sa i kanë shtëpit në këmë. Dhe t'i bëjnë përforcimet e dura që mos na ndodhin nëse tragedi të tilla siç ka ndodhur familjes Lala. Inxhinier, edhe një pyetje të fundit, si e shikoni çështjen e edukimit të qytetarëve, pasi në shumë raste qytetarët që kanë humbur jetën janë hedhur nga lartësitë të mëdha për t'i shpëtuar tërmetit për shkak të frikës nga tronditja e madhe që kanë mësuar nga tërmeti. Si e shikoni përfshirjen e një edukimi për emergjencat civile, jo vetëm në rastet e tërmeteve, në programet mësimore? Neve duhet të bëjmë gjë të tillë patjetër. Duhet ta bëjmë gjë patjetër në gjitha fushat, në ndërtim edhe në fushat e tjera. Por ajo që është më e rëndësishme, ajo që është e rëndësishme në konceptin tim është që neve këta njerëzore, mos administrimi i stresit është njerëzor. Por unë mendoj që shteti duhet përfaqësuesi i shtetit duhet të jetë në çdo moment sot pranë qytetarëve, po jo fizikisht, secili të bëjë punën e vet, duhet informuar. Duhen informuar në çdo ditë. Kemi thënë, duhen hequr depozitat nga taracat. Sa prej tyre u hoqën në tërmetin e kaluar? Asnjë nuk është hequr dhe një pjesë e tyre kanë mbetur në atë që quhet kafazi i shkallëve në shumë apartamentet të dëmtuara në Durrës. Apartamente duhen hequr më një herë edhe sot, sepse ato krijojnë probleme shumë të mëdha në godinë. Nuk po them në rastin kur nga lëkundja mund të dalin siç kanë dalë, e kanë shkatruar mjete, e kanë vrarë njerëz e tjera. Unë po them që duhen hequr. Duhet që bashkitë të dalin nëpër fasada pallatesh, të shikojnë ato muret e balkoneve, të cilat janë komplet të palidhura. Duhet t'i marrin, o t'i lidhin o t'i prishin. Duhet bërë patjetër, sepse ti nuk mund të kalosh nëpër rrugët e Tiranës të këtë formë. Unë jam banor në Kinema Partizani, një mur ka rënë. Gjithë palati ka dalë i pa banushëm, një palati kohës së shkuar, edhe duhet marrë, duhet, objekti duhet mirëmbajtur. Duhet mirëmbajtur, siç mirëmbajmë veten, siç mirëmbajmë makinën, duhet kemi një kulturë dhe të mirëmbajtjes objekti. Nuk mund të vazhdojmë pa fund, vetëm objekt të shfrytëzojmë. Ta mirëmbajmë dhe ta sigurojmë. Ta sigurojmë nuk e di këtë sigurimin, sepse ky sigurimi varet nga mundësitë financiare. Nuk kemi pse njerëzve t'i themi këtë. Ne, shteti ka për detyrë të japi garanci. Mban, nuk mban. Bëhet, zbëhet. Por me certifikim, me firmë përfundimtare, jo me llafe. Llafet na çuan tek problemet në vazhdim. Të garantoj që shumë gjëra po t'ishin bërë me kujdes dhe t'ishin marrë me kujdes që në fillim, do t'kishim një situatë më të mirë. E qartë, inxhinier Erjon Softa, ju faleminderit. Ju faleminderit juve, ditën e parë.